Elton, të përshëndes, tashmë jemi përballë faktit se regjioni ka avancuar në pylljen e sodës, ti ke biseduar dhe ke marrë intervistat e specialistë, çfarë thonë ata, si mund shmanget ky fenomen? Në fakt është një fenomen i cili vion në vit pas viti në bregdetin e Vlorës, përkryesisht në zonën e pyllit të sodës, me detin i cili ka nisur të avancoj në brendësi të pyllit duke dëmtuar edhe një pjesë të penve duke i lëzuar ato kryesisht pish. Është një problematikë që si pas specialistëve lidhet kryesisht me ndryshimet klimatike dhe ajo që çfarë thonë specialistët që duhet ndëryrë apo duhet patur në vëmendje të shtuar është kryesisht për të minimizuar sa do pak problematikën që lidhet pikërisht me ndryshimet klimatike. Një nga të cilat me të padushim mbjellja e penve pasi një gjë e tillë ndimon mjaft kryesisht në zona të pyllëzuara, si që është zona e pyllit të sodës, dhe krijon një situatë disi më problematike. Me gjitha të, kjo është një vëmëndje e cila duhet të vjet apo të kryet vit pas viti, jo vetëm e pastrimin që ne kemi parë pasere shkryer në zonën e pyllit të sodës, por kryesisht edhe me mbjelljen e penve për gjatë vijes bregdetare. Kjo është një zgjidhje nëse mund të themi afat shkurtër, pasi edhe her pasere duhet parë ndërhyrje që mund vinë në zonën e bregdetit, mund vinë në zonën e pyllit të sodës, apo edhe për gjatë gjithë vijës bregdetare, por pa dyshim që ajo që duhet dhe është kryesore për të mbetur në vëmendjen e të gjithëve është pa dyshim pyllëzimi apo shtimi i sipërfaqeve të gjelbëruara apo kryesisht. Dërkohë, Elton, sa është sipërfaqja e dëmtuar nëse ka një prologaritje të tillë? Shiko, nuk mund të themi Fabiola ende për një prologariti, po është një sipërfaqe dëmtuar kryesisht në bregun e detit, kjo edhe për shkak të avancimit të detit në brendësi të zonës së pyllit të sodës, por edhe në brendësi të vijës bregdetare të qytetit të Vlorës. Pra, deti është duke avancuar vit pas viti, natyrisht në sipërfaqe jo shumë të mëdhaja, megjithatë kjo është një sinjal që duhet marrë në konsideratë dhe duhet patur në vëmendjen e gjithëve edhe për vitet e ardhshme. Natyrisht duke shtuar pyllëzimin, kjo do të ndihmonte sa do pak për parandalimin apo nëse mund të themi për evitimin e shkaqeve të mëdhenjshme të erozionit kryesisht në zonat e pyllëzuara. Ndërkohë ti ke marrë një intervistë me specialistin e mjedisit Simo Ribaj, le ta ndiqni në këtë moment. Po, si gjithandej në natyrë që ne vërejmë ndryshime, transformime të relievit natyror të pejsazheve, të luginave të lumenjve, edhe bregu i detit gjithashtu nuk i shmanget dot ndryshimeve klimatike. Është gjithmonë në presionin e këtyre ndryshimeve, sidomos deti që përbën një masë të madhe trupore ujore në lëvizje dhe me ndryshimet e klimës është shumë i ndjeshëm dhe bëhet shumë shqetësues që shikojmë që po futet çdo vit e më thellë në tokë, në bregdetin që bëhet shumë i dukshëm në bregdetin e plazhit të vjetër tek pylli i sodës. Dhe pasoja më e vogël ajo që ne shohim është rrëzimi i pemëve, po nuk është vetëm ajo, sepse kjo sjell pasoja një zinxhir pasojash në vazhdimsi që ka të bëjë me të gjithë natyrën, me gjithë ekosistemin. E ky është thjesht fenomeni ndryshimeve klimatike. Fillojmë të minimizojmë ato, të frenojmë dhe të marrim masa për të përmirësuar zbutjet e klimës, për të zbutur klimën nëpërmjet mbjelljes së pemëve. Mbjellja e pemëve në natyrë është ilaçi i vetëm që mund të përmirësojë klimën. Elton, sikundër dëshmë socialistin, rrëzimi i pemëve është gjëja më e pakët ose dëmi më i pakët që shkaktohet nga erozioni, ky fenomen i cili ka disa vite që është shumë prezent në Shqipëri dhe jo vetëm. Çfarë është bërë deri në këtë moment? Patjetër. Shiko, ajo çfarë është bërë ose të paktën nga ajo çfarë kemi parë në zonën e pyllit të sodës, ka patur ndryrje të rëpërsëritshme, si mund të themi këtu për pastrimin në zonën e pyllit të sodës apo edhe në zonat të veçanta për të mbjellë pemë. Por natyrisht që mbjellja e pemëve duhet bërë gjatë gjithë kohës apo për të pemët të cilat janë të zuar për të larguar ato dhe në vend tyre të mbillen pemë të tjera, pasi si që edhe specialisti ishte edhe ilaçi më i mirë që mund të ndikojë në parandalimin apo në minimizimin e këtij fenomeni. E kuptoj. Mirë, Elton, të falenderoj për këtë raportim të drejtë. Faleminderit juve.